Dhe tjetra që të thoja është duke qarë që ka një ngërç në këto marrëdhënie dhe me ironi po e them që ishim në sfidën e dialogut Kosovë-Serbi, tani diskutojmë për dialogun Kosovë-Shtetet e Bashkuara. Kjo është një zbritje e nivelit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara në mënyrë të pamerituar. Shkaqet dhe arsyet për pse kemi ardhur këtu mund të diskutohen. Sicilia ka vendimarit caktuar dhe politikan caktuar, por fakti që ky profesor i lartë, që është edhe njëkohësisht edhe i dërguar special i Shteteve të Bashkuara për çështjen e Kosovës, e vendosi zotin Kurti në fund të agjendës. Pra u soll nëpër Kosovë, bëri takime në Pej, bëri shkoi në Manastirin e Deçanit, takoi presidentin, të cilën e në një farë mënyrë i dha tagrin e besueshmërisë, pra duke bërë qartë që faktikisht tre shkëmbëtarë të marrëdhënies bilaterale. I ishte thjesht për të thënë ku është besueshmëria edhe e partneritetit dhe ajo që më bën përshtypje është fakti se një takim 2 orësh tregon që ka çështje shumë të nxehta që janë diskutuar dhe ka pa dakordsi, ka mosmarrveshje, pra. Edhe fakti që zoti Kurti del në fund edhe e të gjitha të 2 orësh e përcjell me një shënim të shkurtër në internet dhe mungon një konferencë shtypi. Do të ishte shumë e dobishme dhe e besueshme dhe e pranueshme për opinionin publik që dy partnerë që kanë probleme për diskutuar, i diskutuan dhe dalin para opinionit publik dhe për disa çështje kryesore të bënin transparencë, marrin edhe garancinë e zbatueshmërisë. Pra, zoti Kurti e thot aty që i dëgjuam këshillat e Escobar, por nuk e se ka pranuar një agent të zbatueshmërisë e këtyre. Dhe gjithë problemi është se, u tha edhe këtu, nuk është vetëm dinari, është ajo çështja e tokave të manastirit, por është edhe asociacioni. Pra, zoti Kurti, sa më shumë po përpiqet të tregojë një leadership sovranist, sidomos për Bashkitë të Bashkuara, po vjet gjithnjëherë më shumë në pozitë mbrojtje dhe ai nuk ka këllgje, nuk ka fuqi të vetëmbrojtje. Ne kemi pasë asnjë politikan në rajon, përfshi dhe Vučićin, që bën të fortin me Kosovën, po kur është fjala përballë amerikanëve, zbutet edhe bën si viktim gati për qarë, e kupton? Pra, të gjitha këto tregon që këtu ka nevojë për një diskutim të qartë, edhe takimi me opozitën ishte po ashtu një mesazh. Por unë do dëshiroja dhe ishte mirë që ishte edhe kryesuesi i grupit parlamentar të LDK-s, miku im Arben Gashi, që edhe opozita në këtë situatë nuk duhet të mjaftoj vetëm me themi me përfshirjen në protokollin e Escobarit dhe miklimin se ne ja gati për të ardhur. Unë mendoj që opozita duhet të jetë sinqert në disa adresime që i kërkon zotit Kurti. Pra, në vendimarrjet që i kërkon zotit Kurti, opozita duhet të japi qëndrimin e saj. Pavarësisht kostos, se këtu nuk flitet thjesht për fatin e një politikani të caktuar. E që nëse nesër, zoti Kurti, në një dëshprim politik, i rrethuar nga gjithë ky presion ndërkombëtar, shkon zgjedhjet parakoshme dhe sipas sondazheve në një farë mënyrë në fakt parashikimi është që në muajt në vijim mund të ketë zgjedhjet parakoshme në Kosovë. Pikrisht.